Kjo është lagja e Kuvajtit në komunën e Podujevës. Kështu u emrua, nga si u ndërtua më njëherë pas luftës së fundit në Kosovë nga arabët e Kuvajtit. Kjo lagje me kontejner u ndërtua për familje që mbetën pas tre. Shumë nga familjet u bën me shtëpi. Ndërsa, në këtë vend, aktualisht jetojnë 35 familje, në mesin e të cilave edhe familja 6 antarësh, podvorica nga fshati Dumosh i Podujevës. Kësaj familje ju dojtë shtëpia dhe u endën në përshtëpi të huaja e baraka. Tash e 3 vjetë gjetën stre në këtë kontejner, në të cilin kushtet nuk janë të mira për jetë. Brenda ishte shumë ftoht. Ndërsa Bahtiri, krye familjari, është edhe i papun, veç ndonjë punë ndërtimtarie të cilën e bën gjatë sezonit të verës, apo ndonjëherë edhe kur mbledh hekur bashkë me të birin, por nuk ka fitime nga kjo punë. Familjen e mban vetëm nga ndihma sociale. Na kon ka qenë me shtëpi, po na kanë kollë atëherë para lufte. Që te kur i kanë kollë tani, qështu për shtëpi atë u banue. E një barak në altë që e këna najtë. Ta e ato u martohë e dhavë me gru, me shmi edhe shupe, janë njësi u dratohë ka kërsiti, këtë. Të nëmë të e dhe më hjeqë e petu hitë. E në ashtë të që 3 vjetë e gjysë. I më konë komunë, komunë o konë s'ka onë sen. Ka onë më një menet, ka onë dhe të prishën, ka onë. Se të prishën, ka onë bëne i share ku dëni, me dalë. Kontinjerë vëllohë, edhe fëtët për kemë për fëmije, për tënat kesh, për tënat. Me jetu shtirë bëllë, me i social, me që të me punu për nej, për tash për marrë me të nxëfë shumë, ku për mëjë që të ka pak, sa më bëjë dalë me për sa fëmi që të shtirë. Që atë ka nevoj për nej, që atë ka nevoj për nej. Që atë ka nevoj për nej, vëllohë, për tash për marrë në nxëfë shumë, që të kom punu shtë mirë, sër, i kom limu, i kom bëjë zëmbet shpia, gjërëtëmtarija, që ka pas nevoj. Që ka pas nevoj, për tash dhi, mërë fëtëft, së po ka. Tash me i social, që të për jesëm gjallë, së për mujna, që të kaj shia ka pak, për bëjnë e ramet për në limujnë. Po të rishtë një thmive, që është tjerë bëllë. Më lem, për dëmi blej lasi që një thmive, edhe djallin e që të e kam pak pas shefës, të djallin i lasi e je dhe sen e dhe është shtirë. Shtirë, për shëve me social shtirë është. Problem. Që ti i shkojnë dhe i lasi ka gjithë shumë që kom pas e smutë, që kena dhe në gjake, ma mëti. U konë smutë që të pejës në u konë i dëptë, kur konë me vetër. Ta i kena dhe në gjake, ta është me i dëptë. Dhe që i lasi i shkojnë nga të 23-30 atina. E ta i kësojt vetërës, qikese. E ku është i shqymi për të atirëte. Shtirë, shtirë. Pak milë që të e kena gjithë skatë se milë. Ka pak shtë e zdi që në deldinë social dhe apet me marë tjetërit. Dhe të me dalë apet me lypë për këjshi sa dhe kush bëra me të më nadhonë për thmi. Si dhe më zdimë lështë, jesëm po harë shtu për thmi e për shtu. Dhe të me dalë në hekër me lypë, me djallë për madhë dalë, që të lypë në hekër, ku të gjojnë atë dimë lështë. Paka të se më bojë dare. Po e sashtë dhe u lerua hekëre, bëdi hava mledhë, bëdi hava sen, së më shmi me të buë dy bukë, tri me bli. Dhe ditën që atë dalë me djallë. Edhe taj në shkollë, janë përdu të mi bli e kaj libe, është e lapë, të e shumë, të e sene, shtirë, shtirë. Me tenet shtirë. Po është zëti shtirë. Edhe këto duhet që ne kam pasirë. Edhe këto i tamë me le kam përë se atu. Ku e taj haqë edhe për neve, këni në shtime social problem me kryu një mujdit është. E në atë tëllë saj marrë problem është. Së përmi me mbëllu e dhe me gjashtë, pi gjashtë. Që me konë vera pet, sa për i dalë e dalë, pak atu me djallë, që të hekra sene, si jesë më bashket me dëruni, kështu. A për moment, që është katastrofë shtirë. Edhe fëtëft për kemë, të e me tenat. Bile se dhe mësë natën, po të që për nalin së trujnë këherë, që të fëmija për natën, që të vetëre, që apet për vetës për këmë gale, që të vetëre që a mi bështynë, që ke laser,
është dhe si verit se kohë është mësë më dohtë lasra. E shtirë. Së të smuhën, se sot rrilë më shumë shtëftë. Që këshia Allah që të këtë ndonë shpia të reja, i kam bletë tjera të ja, apë e mërë, po që më kom në velëne, apë e mërë shtopë, apë e mërë shtopë, këshia se dhe që mi kam dhonë. Shpër jetim në këshia u dollë më ka dhonë, kur kom dru e rezi, po im dollë me djallë që kom lezë të cëvë, po shtëm, që të naltë ku ka këna mujtë, so po kena për rezim, po kërë, po jesëm dhe po të u, edhe së bimë në nalën që po bëhatë fëtërtë. Kom lymë komunë, të bajnë a zotë të kalëzënë atë firëm, s'ka sen, veç mi u bëhatë më baja të dera. Kom vetë ka në lisë në kije në komunim, shkëmi kom vetë ka në lisë në kije, veç më një menet ka në ditë të prishën, që ka në lisë mi prishë, në ashtë e këni pojë, që ka në lisë mi prishë për i poshti, ka në sot të jem po prishë më një menet, që disë të prishë në dhenë, bënë një qale ku dhenë, ku zdi ka shkej me thmi, vëndë dhe me marë një lasë me dollë të shkëtë shkolla, me shqitë, me thmi menet që të s'kom ka e majë. Njerëzit i kësha lutë, kush ka mundësi, kush e zemër mirë një shpibile për hatër të një thmive. Për sa thmi, veç për vetë, veç për sa thmi, se petë njerë një dare, bëdi qysh. Po, një shpi, kush ka mundësi, kush bëra metë, kush e zemër mirë, hatër të një thmive, një sëbë, bedi bile së më nartën të thmi, kanë vetën. Në dhe mëshën, ka të në ti djari, këm, e, për një shpi, jem zërë më shumë ti. Afërdita është nën e katër fëmijëve. Fëmijën më të vogël e ka 4 muajsh. Ajo na tregoi se në mungesë të qumshtit për foshnjën e saj, ndonjëherë e ushqen edhe me çaj e sherbet. Kur ajo flet për fëmijët dhe mungesat e tyre, zhgrehet në vaj. Barak ka që të qetë ujna, që 3 vite. Ne për barak shtëpi mas të luftet. Ta që të edhe familës vetë në për baraka. Të jetu herë atjerë atjerë të smonë, para 3 vite një shupë, ja kanë të rëzue. Që 3 vite në orë që të, nëjse pa lije në komunës, e na këtu e hekër të shkja barak, edhe të tybe kushtet e shtira ftoft, pos të hekërët, me 4 fëmi, katastroft, nëjse e komuna më sënë, në thamu në menajt, tha të e sa të e rëzojnë, tha që të baraka, për si vjetë e kam për men, mi aftof për nartën, për lypin kushtet e veta, se cilë për vete, so për rritë të ajë që ta të vëgjële ta petë masë për din, po këta mirë në socialë që të jetu e, ajë vëgjële që ka vëgjë 4 mujsh, ajë mi bli asojnë a këty në va, ajë mi bli ila që këtina djallët a që i kësa, s'ka lë njava pa usë mu bile njane. Pistafte. Se ftaf shumë, nalë struja ki ftaf, pa dru, pa vesh matë, që të senë që a përshinë që të kurët, që më shëndojnë do njerë që të që kanë di që kina kushtet e liga, në ka një mu ka pa që shtroj më loj. Që të si vlipin vesh, lipin matë, lipin me hangre, me pije, tanat, lodra, jo, lan, jo qaq. Ka pak që të ve, kush për bëna metë, një shokë tina, jo shokë që qikës, edhe në kush për bëna metë, dishka vesh, dishka matë pije, për me hangër, për me pije, ma shtirëmi në social, vete gjashta në shtirësh. Me tu me këshu dyre në huj, bëllkeq. Se që të qika vëglën e këto në shqim me kam, do të qaj, tani jep, shërbet, me vëgël. Ma kësë kërë se me më pëthmin, me duru une, ma zizë kërë. Ndohë në ndeshën, ishe shuqni në vetë. Në lakë mojnë. Për gjithë shka. Mama ma blinë qëto e, hajtë mam të abli tjetër social, hajtë të abli. Pe shtynë po abitës, të mi po më shtruhen. Të aftë pe kanë të nesër të verës në kanë thonë për me dollë. Stia s'ka mi amojt me 4.000 të vogël. Familia tina s'po kanë, s'kena s'ku mu strehua, s'ka mi amojt. Verët që të ka pak, që më mënët në dërtim të harri, jën e hekër që të po delë, edhe delë, pa asë gjonë. E verës njëre s'panë, bëgë vesh verës, po pa hanë në stë, gjdo ditë njëre po lipë si të natë.
tre i kom shku. Dypën libra, gjysën e libra nuk e kanë. Asë një unë e bile që dy herë në kanë të shkolla, mësuzja të mëzirë. Një asë minë si kohë libra të më vetë pak mrapa. E jasë sfjegovë, ta shë s'po ka mundësine e mja marë. Ta shë mos më le, pra më për hatër për libra, mos më le. Se mësojnë, për me qëka më mësojnë, gjysën e libra. Si kanë që dy vjetë si janë të javonë, dve gjysë e po kanë mungesë në shkolla. Gjdo së cilë këtë jam marrë ka i liber, se cilë, më kanë vetë mrapa, se tret. Së më ditë qëtë mja bli atina, atina, se që gjdo së cilë të herë njënët ka i liber të jam marrë. Fëtoft është zeher, fëtoft verës dhe shpirë të për zhegot, se të hekrit janë dimrat mërdhirë stafte. Drut ke pak që të që janë nëzue, një barok që e ka nëzue, në është ku burë që atë pak do dru i ka morë që të del, e mlea do druna se juve. Në lëstruja mërdhime stafte, të të nërë që e bëthëm jam me hia. Ja me shku, ka 2 orë, 3 orë me ndodhë, që në lëtë. Tani që ka mëjtë puna që ka marrue, paka shumë e ka zatit, eftosh shumë, pos të druna që janë që të si të lakë e rata, janë edhe më pështetë atë më hekër ma. Asë ka i zilim, asë kur gja. Nëse burë u ka në komunë, e ka vejtë si sëhe, u shku e ka vejtë, ka thonë, lisë nuk hi, për shpi, këtë, se kam përmen për mi rëzu këtë ketë këtë barakat, kjo në rejsh për Arabis Kuvajtit, edhe dykon 30 e dishka familje janë, ama vesh 20 e dishka i kam përmen për mi marrue, që aty në që janë lista, i ka thonë mos s'kina mundësi. E burë ke verës, po tha nuk ka, tha në listë nuk jene, që s'di se ja tha mojnë me nejtë atë e sa të rëzuën këtë, ta në tha zëtë jo qëftë në hajrë, edhe juve se s'kina në emoci, na. Sti atë ty bas ka jamoj, vesh me dojë të këmë për jashtë në shatër me gjedë, kënë dhe me nejtë me thmi që atë. Verës a petë, njëre e shtynë dhe verës rrëmë për jashtë, po dimë katastrofë. I kësha lutë kështë derë në njërë, ba mërë se shpirt mirë, që bë kora me pradështë në thmive. Një kolë, një sub, një kuzhinë që ato, ma shumë s'kisha dirë, vesh mos me njërtë. Me posë një shpirt vetër, mos me njërtë. A vetë pa hongër kisha nejtë, vesh një shpi me posë të vetër. Shtirë, baroka me e tua. Kërkesa kryesore kësaj familje ishte shtëpia. Ata për fat të mire ka një cop tokë në fshatin e tyre Dumosh, andaj apeluan të bamirësit, por edhe të komuna e Podujevës që t'u dalin në ndim, nga se në sezonin e verës duhet alirojnë edhe këtë kontejner, e më pas nuk kanë se nga t'jambojnë.